Me këtë akt, Edi Rama ka ndezur fitilat e një revolte popullore. Me këtë akt shëmtuar e provokues, Edi Rama ka kaluar çdo kufi. Ka dhunuar haptasi qytetarët e Kavajës dhe gjithë vendin që nuk mund pajtohen me përpjekjet e tij për të lindur diktaturën pjell e cilës është edhe ai vetë. Duke shëmbur simbolin e demokracisë, Edi Rama ka minuar përfundimisht stabilitetin politik në vend, pasi e kishte goditur atë në mënyrë të përsëritur me shkallëmimin e kolonave të demokracisë dhe bashkëtesës politike. Ne i bëjmë sot me dije Edi Ramës se ai me këtë akt ka shëmbur karikën e tij.